Atëherë, përshëndetje për ty, kushtrim, si që thate edhe ju, pra Prishtina, që nga dje, do them, edhe sot ka qenë një qytet më ndryshe, do ta quaj ashtu. Kemi probleme me zërin e Andit, nuk e di nëse do tjetë në regull për të vazhduar dhe më tutje, me këtë paracitit e ti nga krye qyteti, ku nga atje pa dyshim që tifozët ishin të dëshpruar me rezultatin, por asesi me paracitjen e përgjithshme të përfaqësuesit e Kosovës që nga fillimi i këtyre eliminatorve e deri më sot, kure përmbyllën në mënyrë lirisht të themi të dinitetshme, duke përfunduar në pozitën e tretë. Rezia, nëse është Andi gati, mund të lidhim sërish? Atëherë, Andi, me qenë se kishim një ndërprerje, lutëm në sjellë dhe një herë atmosferën së po të ndërpresim më shumë. Isha duke thënë pra që në Prishtinë ka qenë një numër shumë i madh i qytetarëve, jo vetëm nga Kosova këtu, dhe para pak qasësh këtu isha duke thënë që ka qenë ndoshta një gjysmë stadiumi Fadil Bokri në qeshin Zahir Pajaziti, një atmosferë fantastike. Rezultati, siç e tham edhe në fillim, pra ka qenë një humbje e Kosovës 0-4, humbje e parë në kryeqytet, megjithatë nuk është drejtuar ndoshta një dëshpërim i madh te qytetarët, pasi e kemi ditur forcën dhe fuqinë që ka Anglia, por ka qenë edhe një shenjë mirënjohje falendërues se për shtetin anglez, për atë që e ka bërë nga Kosova. Unë i kam pranë vetë këtu dy nga Dardan, do të quaj ashtu, që kanë qenë këtu prezent për të ndjekur ndeshjen, dhe do të bëjmë një intervist të shkurtur. Përshëndetje për juve, a mund të nga të regoni se nga vini? Jina nga Vushtria. Si kaluat sonte dhe qëfar me ndoni për rezultatë? Ishte knaci, luja ishte mirë, rezultatin nuk qënë pesh, presëm në mars lujen me Mazedoninë dhe shpresojmë që kemi kualifikuar. Çka mendoni, a ka mundur Kosova ndoshta të bëjë diçka më shumë sonte, dhe na flet pak çfarë ndjeni është për juve personalisht një super fuqisë Anglia të vije në Kosovë dhe të kjo është një ëndër vështirë e bërë realitet. A dëgjosh, Kosova ka futboll deri tash, na ka kënaqur me futboll, atmosfera u kon perfekte, ja ka vlerë se na vina prej Gjermanisë, domethënë u kon këtë nivel, u kon diçka ça a dëgjosh mbi tregu diku ena, domethënë është e papërshkrueshme çfarë ambienti ka qenë mrena, u kon super, u kon diçka. Ok, falënderit, ju të shërë një mbrëmje të këndshme. Atëherë, qeshi qytetit dhe që ka filluar ndoshta të zbrazët, janë bartur në për pjesë të ndryshme të qytetit, tifoz të shumë kam parë, edhe tifoz anglez ndoshta jo shumë në zonën këtu, duke shikuar ndeshjen, por tek zona e stadiumit, si zakonisht kanë qenë në të zhurmë shumë në stilin e tyre, ndoshta janë edhe më shumë që ndrojnë afër bareve, dhe besoj që edhe sonte do ta shëndrojnë Prishtinën ndoshta në një metropol pa tjetër, pra si qytetet anglez njihën për mënyrën e tifos që e bëjnë dhe për zhurmën që e bëjnë nga do që shkojnë. Unë nuk kam diçka më shumë, e rikthej linjën të kjo.